jemi brëma, çuna, që lajmëroj se sot është e premte dhe do shkojmë të tërë në shtëpi dy ditë pushim. Duar trokitje të tërë çunat. A pa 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 sa bukur mi brëma. Rosi, është një shprehje që thotë bëj punën që dashuron, dhe do duket sikur nuk e punuar asnjë ditë. Me sa duket Rosi, ti nuk e do punën. Dashurish o fjalë. Pikërisht, pra, pikërisht sepse unë ndiem keq të shtunë dhe të diel që nuk jam në transmetim dhe nuk kam mundësi të kem kontakt me publikun. Por Flori, kë dashuron ju punën apo burrin? Unë dashuroj edhe punën, edhe burrin. Pa, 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 nëse na ndihni bashkëshorti i Shokut Fiori, përshëndetje. Ashtu dhe, përshëndetje, po si, Rozi thotë që ju dua, dhe deklaratë të tillë nuk isha bërë ndonjëherë. Çok, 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 vazhdoj, vazhdoj. Çok bashkëshortit, jeno Terezia, po si jeno Terezia. Po si ja bëm çokun bashkëshortit, ku t'ia bëm Shokut Fiori? Duhet, ha? Duhet, mirë, mirë. Por Rozi nuk duhet harrojmë që sot është e premte dhe si çdo të premte ne paraqesim rubrikën Shqipëria pa filtra. Sot do të sjellim historinë e trisht të 35 vjeçares Drita Zekaj. 35 vjeçaria bënte një jetë normale deri 5 vite më parë kur i filluan problemet e para shëndetësore. Sot ajo është krejtësisht e paralizuar, madje ka humbur dhe shikimin. Me historinë e 35 vjeçares Drita Zekaj na njeh tani Alketa Çeku. Jeta e Dritës rrithë normalisht deri para 5 vitesh. E diagnostikuar me probleme në palcën e shtyllës kurrizore ka më shumë se një vit që Drita e ka të pamundur për të lëvizur nga krevati. Cila është diagnoza e sëmundjes tuaj? Neuromielite otika. Thënë në Shqip është dëmtuar palca e shtyllës kurrizore. Të mundin tonë është e pamundur, nuk ka si laqas. Edhe ato pak ilaçe që unë i marr nga goja i me zi gjejmë, është lëbim luftë, do më thanë. Por çfarë trajtimi duhet të bësh? Mbjellja i qelizave, staminale. Këtë me atë rekuperimi është i sigurt. Sa ku keni që u divorcuat? 5 vite, që kur u sëmura. Në datë, si pasoj e sëmundje si kishit ju? Po, po. Të pak të dhe shikoja, ta njësë shikoj, fare, zero. Më më gërë shumë dua të shikoj Kristeli në shëritur. Kristeli është vajza? Po, vajza i me 12 vjeqe, u bën 6 muaj që se shikoj, më thotë ma jam zjatur, jam rritur, jë shumë e fështirë. Sepse nuk është se kam lindur kështu edhe. Para 5 vitesh isha normale dhe unë si gjithë të tjerët. Vajza 12 vjeçare kujdeset për nënën çdo ditë, por gjithçka që ajo mund t'i ofrojë është vetëm dashuria. Nëna më tha që ti shërben mamit. Po. Ai fikoi këmbët, i jap ato gjëra që i nevojiten. I bëj jo shërbim, a i sa mundë. Unë dua që të më shërojt mamis, që të jetoj dhe unë si gjithë fëmijët e tjerë që kanë maman e tyre, që i qanë në shkollë, që kujdeset për ta. Unë më gënë më shumë kotë kur ishë dilja me mamin, që rria me mamin. Dëshira e vetme. Nuk ka fjalë për të përshkruar dhimbjen që përjetuam kur pam këto pamje.
të shohësh një nën që dëshiron vetëm të shohë fëmijën e saj teksa rritet është vërtet e trisht dhe mos kesh mundësi ta ndihmosh, sepse smundja e dritës nuk kurohet në Shqipëri, ajo mund të kurohet vetëm jashtë shtetit. Dhe deri më tani për zonjën Zeka nuk është hapur ende asnjë dritë jeshile. Le t'i japim zonjën Zeka një mundësi që ajo të mund të rifillojë një jetë normale. Dhe tani do të shohim thirrjen që prindrit e dritës i bëjnë Ministrisë së Shëndetësisë dhe kujdo që ka mundësi t'i vinë në ndihmë 35 vjeçares. Pasi diagnostikohet me sëmundjen, Drita kthehet tek shtëpia e prindërve. Është mamaja 70 vjeçare, ajo që kujdeset për vajzën ditë e natë. Lutem, më ndihmoni për vajzën, se shumë e re duhet jetoj tani si fëmijën. Drita është krye familjare me një certifikat kristeni. Drita dhe kristenia në një certifikatë. Janë veç pa shtëpi, pa katë ndihmë. Të shërohet njerë, pa nuk kërkoj shtëpi. Dhe ka ma nëna dhe babi, babaj, moshatarët që nësa dhe pensioni për vete. Po muaj shumë, pas gjidhje. Nuk kanë thënë që mund të trajtohet vajza. Në Turqi, në Stambol. Ati bëhet transplant i mbjellë e qelizave. Kam qënë të ku spitali në Tereza Pesa Neurologia dhe doktor më tha që ne nuk i bëjmë do të gjë. Këtu e ke sjell kotë se nuk bëjmë do të asnjë gjë. Kërkesa jonë e imja personale, e bashkëshortit tim, e Kristelit këtu që të vitë të flasë i vajza për mamin që i rritë e koka. Dhe i thot mami më shiko thot se unë jam rritur i thot si vajzës i kënde sytë dhe kur i kënë sytë dritës për ne mene në karën të fikët dhe në karën qua në urgenza në spital. I lutem ministja shëndesis, i lutem shumë këtë vajzat kalojnë në Turqi. Të lutem ministja shëndesis o Gerta Manastir Liu, të lutem vajzat më kalojnë në Turqi. Bëni këtë për ne, bëni për dritën, për Kristelin, për vajzën e saj. Këtë rritet se baba i ka braktisur, ka nënët pakton dhe nëna në këtë gjëndje. E shikon vajzat e vajzat shumë e stresuar. Më ka ardhë dhe nga shkolla duke qarë, o nëna më tha mua. Është mami qarë më thanë ato shokit, ma mami jo të gjeton. Unë janë dhjerë shumë keqë. E drama, të lutem, kryeministri të Shqipërisë, bëj diçka, për dritën, bëj diçka, nisin Turqi, të lutem, atje mu të shërohet vajza jonë. Ne i bashkohemi thirrjes së nënës së dritës. Ministria e Shëndetësisë duhet patjetër ta shohë me përparësi rastin e saj. Shpresojmë shumë që zgjidhja të vi sa më parë dhe Drita të ketë mundësi të kurohet jashtë vendit. Sigurisht që thirrja jonë shkon edhe për çdo individ që ka mundësi t'i vi në ndihmë kësaj nëne të re. Ju mund të kontaktoni me familjarët e Dritës në numrin e telefonit që do ta shihni tani të shënuar në ekran. Gjithashtu, më një herë pas transmetimit të emisionit, rasti 35 vjeçares do të publikohet edhe në rrjetet tona sociale, në faqen zyrtare të televizionit Ora, gjithashtu në faqen zyrtare në Facebook të emisionit BOOM. E kemi theksuar nëse nuk keni mundësi ta ndihmoni në mënyrë monetare, atëherë me një shpërndarje të rastit të zonjës, do ta ndihmoni shumë. T'i japim një mundësi dritës që t'i rikthehet jetës normale. Dhe me këtë thirrje, do ta mbyllim këtë pjesë të parë të emisionit. Përpara se të kalojmë në publicitet, unë dua të falenderoj Eudorlin që na mbështet çdo mbrëmje. Mos harroni të na shkruani në numrin e telefonit 069 600 0002 për çdo problem tuaj. Gazetarët e redaksisë BOOM do të jenë aty për ju. Do të shkëputemi për pak publicitet, rikthehemi pas pak në BOOM, duke ndryshuar krejt atmosferën.